udhëtimet pa dyshim që janë pasioni i ti në jetë. Por, ku është në kohët e fundit me Vlani? Mund të themi se me mendje unë ndodhem këtu, por ku ka qenë destinacioni imi preferuar për para se të thosha që mund të ndodhem pranë njush? Deti është ajo që mua më pëlqen së tepërmi, prandaj mundohem të jem sa më pranë njush në këto ditë ftohta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe pse jo, mundin ta kem tek zonat egzotike dhe të ngrohta, ku deti, dielli bëjnë atë që ne quajmë jetë.